الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. قال الله عز وجل في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. أما بعد، falënderimet dhe lavdërimet i takojnë vetëm Allahut xhalla shanuhu. Atë falenderojmë për i tij dhe vetëm për i tij ndihmë dhe falë kërkojmë. Salavat dhe selamet ja dërgojmë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Po aq edhe mëshira Zotit xhalla uala që mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij sinqer besnik dhe mbi gjithë ata që pasojnë deri ditën e gjykimit. Të ndrua vëllezër, të ndrua xhamat, jemi në ditën e radhës të cikli i hutbeve, këshilla dhe porosi nga disa ajetet e surës Luqman, konkretisht këshillat e Luqman Hakimit, i cili i adrejtoi këto këshilla djalit dhe vladit vet. E di që është nxet, nuk është lehtë as për mua as për juve, mirë po, po e theki kalimti këtë këshill edhe shkurtimisht në një porosi të veçantë rreth kësaj këshille, duke mos dashur që më munduar më shumë. Pasi që këshilloi Luqman Hakimi, kuptuat me këshillën e Allahut Azza wa Jalla djalin e vet, që të jetë bamirës ndaj prindërve dhe të sillet mirë me ta, ndeshi me i tregu që ka mundësi me ndodhë ndonjëherë që vladi mos më u përputh me prindet e ti, dhe kjo mos përputhje mundet më arë shumë aspekte. Mirë po një gjetil asë njëherë nuk guxon me i dhon e vladit për pasi dhe guxim që më u largu nga prindet e ti me i lon vet ose me i shkut alo ma kjeqe lidhët me të Allah në ujtë. Allah në ka ndëru me këtë fe përsosur dhe nuk ka hapësirë dhe vend dhe pore tjetër që s'ne ka mësu kjo fe se si të sillemi apo si të ballafaqohemi me të. I tha Luqman Hakimi e vladit vet që me marrë këtë porosi ata që vinë pas ti: wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm fala tuti'huma hal bata min dur babuha ki, se ka ardhë u aim, se ka ardhë u aidhe, ka thënë ulemaja. Me pasar, u aidhe gjehe deke, ka mundësi me ndodhë shpesh. Mirë po, u aim gjehe deke, ka thënë që ka mundësi me ndodhë, po janë në rastet rralla, që baba nona me pengu e vladin që qëtë besimit, apo me qenë e vlad prind kundët. Jo i musliman, jo i fjetë qëtë ratë se ndodhë në rastet, po jo shpesh. Dhe thëtë Allah vë zëgjëllu, in gjahë dhe kërë në gjushtë të kefi, ma lejë se dhe kefi e ilë. Nëse po në vaki një që e tilë, ataku është me të dhe ndorë, prindrit e tu, me të rëdhru me i bërë shirë të shokë, Allah vë zëgjëllu, i dhujtari, fele të t'i hume. Mos e përra një gjithë një që e tilë. Mos përra me i bërë shirë zotit. Mos përra me nëmë fejnë, islami përshkak prindrëve. Mirë përshka me bërë, një gjë e tillë nuk guxon ty me ta dhënë komoditetin, më u largu shpinë vetit. Me ta dhënë komoditetin me shku me lutë diku larg. Me ta dhënë komoditetin mos me i telefonu nënës babës. Çka tha? U sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Sa i përket çështjeve të tjera, në të gjitha çështjet sillu mirë, me bujari, me pamirësi, me dëmshmëri, me edukat ndaj prindërve të tu. Nga se mos besimi tyre edhe thirrja e tyre ndaj teje me ndru këtë fej nuk guxon ty me shtëpi me urrejt ata.
ose më lagu për tjere, e lemu me i kesë për i tua më lagu. Po sahib huma për të një marufa, silu me ta, mënyrë për mjësie, në furë të mirë, ani pëse ata janë fejtë tjetër për i teje. Ku kush për i neve të ndërrua gjëmat, po e zotë i gjithë huala, ki kalonë Allahu o gjëmarë të lezë, ata që kanë vdekë, Allah i më shurofë, ata që janë gjallë, Allah i përcovë që i kanë rujtë, këto elementi, këto baza, që Allah i ka bu ata së vetë që ne mësë në pasë kësi probleme. Mësë me u ataku me kësi gjyre, kjo është begati e madhe, që me linë në të shmërinë e pasë islamë dhe më rritë në durët e babës, nanës, gjyshit, sëtër gjyshit muslimanë. Kësë bletë me pare, por për shkak se e kimi do të përdishme, ja kimi hupë vlerën, që zhut me ja hupë, edhe dytën e u ka bu rutinë, aso njëri qanë në hunë, se nëmën e ka dekë në shqipë, i ka dekë në kufër, i ka dekë fejë tjetër, nëse keme e kam dhe problemë. Andaj të shëzën këtë begati, Allah dhe nëse ndodhe kundër ta me pas fejë tjetër, silu me ta mirë. U e të bi'e se bile men e ne dhe i lejë. Qësh mu silë mirë o Zotë, thëtë Allahu mire ilmekin, shemullin e atyre që e kanë qenë dhe vëshmëri në akord me Zotin, qësh në silë ata me përndë të tyre, kushin ata o Zotë? O është e Bubekri, o është Esma bint e Bubekri, o është Sadi bint e Waqqas, o është e Abu Hurajra. Rëfimi parë është me Sadi bint e Waqqas, që si thotë, kum qenë respektuës i madhe i prindërve. Thotë momenti kërë pranova islamin, nona jeme, mërë më zhrejtu dhe më tha, qka ka ndodhë me ty o bilje, e pas ke ndru firë, ama ta dishu e mlatë, që nëse nuk thesh me fejnë e parë me tanë, nëse nuk e ne këtë fejtë Muhammedit, une dëbetuhem që nuk kom e hongër, nuk kom e pi, deri sa të desë, ose deri sa ti ta ndrosh shpenë, thesh ati ku i punë, ama jo me më punë si musliman. I tha ujnonë, mos e lëllë vetës dhe kom njetë në duhtinë. Shkoj i natën i dytë pa hongër pa pi, filloj gjendja e nërës nuk e cu. I tha nana, o birë, du me vdekë. Nuk e kom njetë në ungër me pi, dhe nësa ta lesh islamin, ku është apet për ikonë, dhe u për ikonë. Tha, nësa Allah u t'jef në na jeme një që i shpirëta. Edhe ta shpirëta dalin një nga një, 2, 3, 4, 5, këtë fejë nuk e ndroj me asni shmim, andaj përvjeri gratë, laj durët, sërva bukë edhe ha edhe pesët tymin e kom njetë me nuk e ti. E po, Allah dhe Isadi në Rokasit që kipën e me e ka këtë mund, që kjo nuk është i mos respektit, që kjo është fejë shtrejt, nuk duhet për kërkon, të së të gjuhet prindi, i afron i barbekuj, edhe tha, pjo i nërë mund, se mos e do të vetën se kisë e ka njetë me një fejë, e ka marë i sëmi dhe do me i një me si musina. Edhe po nga veqë s'ka, s'ka me ndonë mu, s'po halat, filloj me ndonë buke dhe me jetu jetën e përdishme. Mirë po një gjë tjilë, nuk do me nështi me u qëllë keqë. Rasë gjëtër, Esma bint e Bubekr es-Siddiq, radiallahu anha, erte pejgamberi alayhi sallam, i tha, ja Rasulullah, nona lakmon me pas raporte me mua. Pse, për shkak se pare se mu martu, e kum la, e kum kre, e kum u shy, e kum qyr, form shumë bukur, andaj i ka met omëll nonës, kjo bëmisia ime të isaj, kjo respekt, ta shumbu muslimane, qka të bëjmë në në time, aja po pa qenë po me në vizdu, une me shumë vizdu. A ti moj raportet sa e fejt tjetër është, ja rësullë Allah, ta fej ka vesëm po moj raportet, respektoje nonën. Pra respektoje aspektet e përdishme tjetës, mirë po jo me në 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 islami dhe tim. Rasti e Ebu Hurejrës, të dhe Ebu Hurejra, e ku më respektu shumë nonën, edhe është normalet e duhe gjemot, me pasë të nëshmëri e gladit për përpën të vetë. Kur është e papën si pjenë sërgjë, duke t'i ka po gjëtë vjetë. Kur është e nonën, s'ka shami, ka po gjëtë dhe do me dekë. Kur është e papën, s'o përka me islami, do vetë musliman, nëse kini tro i manë zemër, që kjo du t'me livri, duka dhe me pasë të shka shumë vejtë. Ha, pi, rej, vlaki, do t'i defë me do me një shpi,
Kur si ka interesu vlogi për islam, për fe? Ska për e mos kjo punë, sa është në regu, vëllohi këmë e kështë, pasha një këmë, Allah së është regu. Pak të ishka me dimar 5 euro ma shumë, bën lufme të. Ama kërë jenë punë animan, u bo rutinu, u falë, su falë, piti alkohol, piti. Së shumë rëndësi, është përgjësia jonë e që në parë dhe në shumëri. Spari, ndaj të afer me ta, bab, nam, vlab, motër, me në brengë mos me kjo punë. Se muslimani me në kanë dëru Allah të troje me këtë islam. Të dhe Burejra, shumë këmë pasë qëfë në jeme me përmë islamë. Edhe të dhe këmë ditë që si tja qini këtë tim, Allah ka dhe të mëna. E këmë ditë që e ka pikë dokë të islami. E këmë ditë që e ka pikë dokë Muhammedin së të dhe vëllë. Andaj këmë hezitu shpesh mi aqeri të tesë për islam, se u të qa, po ma ofendon pegamenin së të dhe vëllë. Jo mua, po pegamenin së të dhe vëllë. Të dhe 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 ti vetë e dinë sa të respektoj, me vetë e dinë sa të du, sa të shmoj, të komë shtrejt. Thot, ta faraqesh këtë fitë bukur, këtë islam. Me të zinë ka orë me të pejgamberin e zanë, të lutëm oj nona jeme, pranoje! Thot të Burejra e kuprit reagimin negativ. Edhe le që se pranoj, po filloj me fuën fjallë pa kënshme dhe pejgamberin e zanë. Të dhe Burejra u ndita shumë keqë, plasi fajnë dhe dule prej shtëpis. Shkova të këtë nga mire, arim se në të sëmë dhe i fashjarë, sëllë Allah, jo më halë me nënën. Se po të qajë këtë nësë, shka kjo Burejre. Të dhe nëna jeme, leqës për përmën islami, po më rëndonë me fjallë, të për të shka shumë e prekë me për te. Të të ka fëllë për ti, o pejga mire Allah. Shka më dhe me po Burejra, të tja Rasulullah e di që të kom janë, ki janë. E di që Allah i sa këtë në doa mbrapa, që i duhet. Edhe bon doa, që Allah i të rëzuaj në në time një stëmë se e ku më këshirë shumë. Po tutë në po desë pa i mbonë. Dhe nga meja sa më bonit doa dhe sa vëzot. U rëzuaj në në Burejrës. E Burejra të gjojnë këtë lutje dhe dujë. Nga shpia Rasulullah që zemë, të dhe Burejra. Para se me hinë shpi, thëtë kërë e kumpa nanën, të i levizë buzën, thëtë i kumë thonë qëka jam të fjallë, thë o Buhrejra, ashhadu e la ilaha illa Allah, wa ashhadu e në Muhammed e Rasulullah. Dëshmoj dhe dëkërë se nuk ka të adhruar me të drejtë, posë Allah të azo gjelë, dhe se Muhammed e asem është i dërguar dhe rubi të dhe gjelë muhala. Thëtë e Buhrejra, s'ku mujt nga gëzimi ma, që shme pështru këtë rasë, mu kam përzi, njënjët e gëzimit me lotë dhe nga gëzimi madhë ju më fyrë prapë të pejgamesëm i dhe shja Rasul Allah tu pranu doaja e koma dhe një kërkes edhe shkoma të rëma jeme thët falë o Burejre thët që i dur të Allah o zë vëgjës dhe thuj o Zot bole Burejre ndashur në zemat e muslimanëve që kushtu që të gjumë për muje tu mduje muje i qoj dur për i gamësan dhe mërë doa, thët e Burejra, thët i kumpa, gjurëmën, e doa sa Resulullah e sa zemë sa këmë qenë gjallë, nuk ka po vaki musliman me dëgju emrin tem, apo me dëgju për muhe, e që mos me ndash muhe, ose mës më mbo, unë e i dashën dhe zemërën e ti. Andaj, o të bi, se bile me këne bejlej, pasoj e rrugën atyre që kam pas kësi sprova, ku që në ta, i cekëm shemboj konkret, e se këmë për negën tonë që na do të të kemi në islam, thëmë me i leje mërgjurë këmë të unë e bio këmë i me këmë të më të më lunë, thëtë Allah o Azogjel, mos haroni, këto këshila me i praktiku, me i full praktik, nga se këthimi ish papashmangshëm, është Allah o Azogjel, s'ka shansë me i shpëtu, si këti këthimi, e tëre Allah o Azogjel, bio këmë i me këmë të më të lunë, ka më ju informu, Zotë Gjellewala, se shfar keni vepru ju. E lusëm Allah në të zërë që Allah vazhë të nëse e gjenë një një prind tonë që në gjallë pa namaz, pa agjilim, që Allah t'i vedisoj. Edhe t'u amunësoj atyre që të mos të desin, pa jo amësien që Zotë Gjellewala. Dërsa ta që jo në këtë rrugë, isho nga Zotë i forson, edhe i amunësoj me dhe me iman. E lusëm Allah në të zërë që Allah të amunësoj me kuptu drejt obligimin tonë që e kemi ka shqiprindrëve. Me kuptu drejt që dhera mes me gjenetit është dhera prindrëve. Me kuptu drejt që razia Allahit është razia babës e dhe nanës. Me kuptu drejt që hidrimi e Zotit në ty
i nderuar i ri është kur i dhrohet baba dhe nana me ty. Andaj mos e i dhro babën edhe nanën se ta dish që i dhro Allahun azza wa jall. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an wa sunnah. Wa nafa'ani wa iyyakum fima qultu wa ma sami'tum. Astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimin min kulli dhanbin. Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.